Pasojan kubikët me cannabis që policia Shkodrës zbuloi në zonën e Velibojës. Lënda narkotike ishte në faza fillestare të kultivimit nga dy persona, njëri prej të cilëve u vënë pranga nga policia, ndërsa tjetri u shpall në kërkim. Zbulimi i tyre u bë fal informacioneve të siguruara në rrugë operative, ka ku rezultoi se këta dy persona në fshatin Luars kishin nisur të mbillin 37.336 kubik cannabis. Gjithashtu, policia u sekuestroi atyre një automjet, një traktor dhe sendet e nevojshme për zhvillimin e kësaj veprimtarie kriminale. Sa kaq, uniformat blu vijojnë hetimet për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë aktivitet. Lidhur me operacionin e zhvilluar, reagoi dhe ministri i Brendshëm, Tauland Balla, i cili teksa përgëzoi policinë për punën e bërë, kërkoi shtim të kontrolleve në teren, pasi sipas tij, sezoni i pranverës shton tendencën e kultivimit të kanapisit.